And you refer them to the Nelson, the Yimson, or Vashpunen, the Vashdunshan, Shvarnik Kachema, Bindu, Cha, Vishne Komunikim, Seriozo, Sinchat, Na, Chevrisa Ashme, Sinhashno, Tanmanazwa, Radin Kaumira, Chidinu, and Putnik, Ne jemi në komunikim të vazhdushëm si dy subjekte politike që do të formojnë qeverinë e re. Dhe ky komunikim i vazhdueshëm natyrisht që do të rezultojë edhe me takime të reja. Po do të kemi sot takim, mirë po tashmë duhet urgjentisht të shkoj jashtë Prishtinës për shkak se ka një diskutim të organizuar edhe nga Friedrich Ebert Stiftung për çështjen e shkollave profesionale që bëjnë lidhjen e arsimimit profesional cilësor me tregun e punës. Në këto takime ne do të vazhdojmë aty ku kemi mbetur. Pra, përgjegjësitë në ekzekutiv ti përfundojmë dhe kësaj harmonizimit të 100% sa i përket programit qeverisës t'ja bashkangjesim edhe ndarjen 100% përgjegjësive në qeverinë e ardhshme. Unë jam optimist që do t'i tejkalojmë të gjitha diferencat e vogla, sepse në njërën anë ekziston mirëbesimi ynë dhe në anën tjetër gjithashtu edhe dëshira e madhe për ndryshimet politike në vendin tonë. Sa i përket rezultateve konkrete nga këto bisedimet, natyrisht që do t'i njoftojmë atëherë kur do t'i kemi ato, por mos dyshoni në suksesin e plot të formimit të koalicionit qeverisës, sepse me 6 tetorë populli ka vendosë për ndryshime dhe që besa me zgjedhjen e ti, s'na kalon zgjedhjen eve më. Do bëhet levizja vetëvendosje dhe lidhë demokratike e Kosovës, sepse kështu ka dashur e ka thonë po. Faleminderit shumë. Atëherë faleminderit për intervistimin juaj. Neve po sa përfundum takimin me Zotin Kurti, si që dini të tri sindikata këtë dit, kemi pas një takime intenzive në mesvjeti, kemi prit që do të napet presidenti apo faktorët tjerë relevant. Mjë po, sot jemi taku vetëm me Zotin Kurti. Sa për informatën të tuaj, ne jemi në mbledhje të këshillave tonë drejtu, sa të ende po vazhdojmë, e dini që është në pytje ligji i pagave. Këtu jemi të këtë përfesu më shumë se 60.000 punëtor të sistemit publik. Dhe aja shka bisedu me Zotin Kurti, thjesht, jemi orë atë të bëjmë një njoftim nga ona jonë, se si është qëndrën situata në bazët tona, e aja është shumë kritike dhe është shumë para shpërtimit, më stem. Mirë po, para se me marë vendimit e këshillave drejtu, së kemë doshtë të njoftojmë dhe të kërkojmë alternativa. Aja shka konstatumë së bashku, jemi në një situatë jo të favorshme, sepse në një nënë nuk e kemi të formuar qeverinë të ndalën pas zgjedhjeve dhe në anën tjetër nuk kemi ende vendim të gjykatës kushtetuese. Pra, siç po shihni, të dy këto faktorë, të dy komponenta e hendikepojnë edhe veprimet e më të tjeshme të tonat, mirë po ne si këshill drejtues shumë shpejt po kthehemi në bazë dhe të shprehim brengën tonë se si të veprojmë me tutje. Zotri Kurti, nëse... Çfarë ju tha Zotri Kurti? Cilat ishin kërkesat e tij? Edhe herë neve shpresë, neve kemi shpresë të gjitha brengat e punëtorëve që vijnë nga baza, sepse siç ju thash jemi në këshillat drejtues duke e shqyrtuar situatën se çka më tutje pas veprimit të avokatit të popullit. Zoti Kurti nuk ka pas çka më thon më shumë se sa që është në pritje të formimit të qeverisë dhe vendimit të gjykatës kushtetuese. Pas kësaj atëherë do të ulem dhe do të vazhdojmë prapë. Çka nëse gjykata pezullon ligjin për pagat? Neve nuk uzojmë me prejdiku asgjë dhe nuk do të bojmë si avokati popullit që përbën presionin e vendimin e gjykatës kushtetuese, thjesht neve përshprejmë brengen dhe në qëfë se gjykata pezullon,
atëherë do të mirë në vendonit vendime në organit tonë të që... A ka qasë për greva nëse shkoni së sindikatët pavarë? Neve të trija të shodë edhe jërë përthëm imi të majtë të këshilla drejtus, sa do të majmë greva po jo këto ditë dhe ditë të vazhdim, varët për këshillëve drejtus. Mirë po, si pas gjitha gjonseve, nëse kështu vazhdojt me neglijenësë e disa subjekteve dhe disa faktorëve në relevant, neve do të kërkojmë edhe bojkotin apo greven ajo e varet vetëm nga këshilli i tyre, nuk varet nga ne. Zotëria Sharaj, sot e keni mbledhjen e këshillit të së bashku, çka do të diskutohet dhe jo e dim se keni mbajtur greva për ligjin për pagat, çka nëse pezullohet kjo nga gjykata kushtetuese? Po, ajo që po them është se po, është e vërtetë që këshillin drejtues ta kemi bashkë me kryetarët e nivelit komunale, që janë përfaqësues të tërë sektorit të arsimit. Doktori Jasa, kryetari i federatës, ne zotit Albin, ja shprehëm gjithë shqetësimet tona në mënyrë që të jetë i njoftuar llaj, po e dim edhe pozicionin e tij momental. Çfarë do të ndodhë më tutje, varet krejt nga zëri i mësimdhënësve të Kosovës. Ata sot përmes përfaqësuesve të tyre do ta thonë fjalën e tyre dhe unë kam thënë edhe më parë, po e them edhe tani, ne do të veprojmë konform me zërit të mësimdhënësve dhe të punësuarve të tjerë në sektorin e arsimit. Uroj në emër të tyre, po edhe në emër të dy sindikatave të tjera, që kushtetuesia të ketë vëmendje, mos ta pezullojë ligjin, sepse shumë më lehtë është të përmirësohen lëshimet eventuale që mund të konstatohen se sa të goditen mbi 60,000 punësuar, të cilët janë zhgënjur nëse ndodh kjo, sepse ata kanë pritë me merit pas gjithë angazhimeve që kanë bërë me sindikatat e tyre që ta gëzojnë ligjin e ri me pagën e dhjetorit. Çfarë do të ndodhë tutje, po them varet, besoj që edhe doktori, edhe Shabani këtu që është i policis, ne jemi dhe akorduar, ajo që ndodhë, do të ndodhë, ne do të jemi përfaqësues legjitim dhe do të vazhdojmë ta qojmë deri në fund zërin dhe vendimet që i marin organet e sindikatës së bashkut, besoj edhe sindikatave me të cilat jemi bashkë. Pra nuk përjashtohet mundësia e grevave? Jo, nuk mund ta përjashtoj mundësinë e greva, kjo është varet nga zëri i punëtorëve të arsimit, ata do të analizojnë sot gjendjen dhe ata besoj do të marrin edhe do të jenë përgatitur për çdo gjë. Ajo që do të e dihet saktë, ne do të vazhdojmë bashkëpunimin me dy sindikata, do ta përcjellim nga afër çdo lëvizje dhe po them uroj që të mos vim në pozicion që të shfallim greva, sepse pastaj ato mund të jenë edhe në kohë të pacaktuar dhe kjo nuk është dëshira jonë. Ndërrum policia nuk ka të drejtë në grevë, çfarë veprime do të ndërmarë? Po, policia nuk ka drejtë në grevë, po ka drejtë në protesta. Do të thotë në hapat sindikale, si thanë edhe parafolësit e mi, kërkesat tona janë që pagat të cilat i janë aprovu me ligjë, i ka aprovu edhe qeveria dhe parlamenti, të jenë në fuqi nga sa dhe tutje, po që se nuk dalë në ato rogat që jenë përmtu edhe jenë nënshkru nga qeveria edhe nga parlamenti, ne do të marëm hapa sindikale. Kur do të mblidhe sindikata juaj të marë në vendet? Ne sot jemi të bu, prap do të bomi, mirë po në bashkëponi me tri sindikata të marëm vendimin e përbashkët.